Përshëndetje, mirëmbrëma, kapitani jam Fier. Më gënjet e Virioni më vlla, o çuna. Le të shikojeni këtë video mirë, është e Virioni. Re. Është një Virion me mjekër me kapela, a kupton që futet me mua një herë. Thot o kapitani, flet greqisht e ka në Greqi, nga Fieri. Po patët mundësi thë ure karta i kapitani se në Fier më dha me takuti. Se ti the dhe që me sazlona, dhe që në plazha në këte, për e 2 muaj, a kupton? Ju TikTokut e, po ju të shefi, gjiheni pak atë Virionin e. Flet greqisht e, një Virion, Virion, nuk ja di mbi emrin. Thuj e more kapitanit i hajde në Fier, erdhi kapitani se në Fier është e dha. Po e gdhim për herë sonde, vaj karin. Po çuna, po ju të shkar, ju TikTokut, ju shokët e mi, ju bablokët, a gjoni. Qojni mesazhet i Virionit e vlla mirë. Po ju të shefi, çuna. Po të ta qore më dhët kjo. A gjoni e çuna. Thuj o Virion, të kërkon kapitani vlla është Fier, thuj këtu ke globi, thuj është me lokal këtu. Këtu ke Sofi Kaf. Jam ke Sofi Kaf, re, ja këtu përpara, a shikoni. Ja. Këtu ku jam. Ja. Thuja ti të Virionit të vlla, ti hypi Land Rover të të marri mu këtuar, se ngela këtuar në Fier, bari kajnë, gjinaf. Po ju jap dhe numrin tim, u shkrueni 068 95 18 089. Ky është numri i kapitanit, a gjoni ju çuna goca. 068 95 18 089. Numri i kapitanit, i drejton qotës nga Librazhdi. Ja ku e keni numrin dhe o jap live. 068 95 18 089. E mani men. Ja ta themi vazhdimisht 068 95 18 089, numri i kapitanit. Ujkut Librazhdit. Ju lutem me gjuni të gjithë e gjithë Shqipëria nga i follower dha, na plotësoni 1000 follower bu. Kam 174 follower, na i bani 1000 sonde. Futemi live sonde në TikTok. Bleva i telefon në Maqedoni, Gostivar, para 10 ditëve. Edhe më ra nuj që para atje, para 4-5 ore, më ra nuj e më djeg taçi. I bën 20.000 lek taçi, unë s'kam t'ja ve këtu në Fier taçi, nesër me kismet. Po bëra një reklam, në Instagram e në TikTok, e në YouTube. O çuna, po ju të shkari, imagjini pak atë Vironi nga Fieri, një me mjekër me kapele, flet greqisht ej. Klikoni aty, thë, o Virion të kërkon kapitani, është Fier, thu i ke merë, thë, langaraq, thë, atit. Nuk vjen turp se që e ke mashtru tjetën ka 100 mjeës që ka të Fier. Pa buk, pa gjë, pa lek. Po më japin tjerët i kafe këtu, menaxheri këtu, gjithë ky karter këtu, po më jepi kafe këtu për respekt. Po ju bëj thirrje publik o çuna, më ndihmoni pak, çuna goca TikTokut, a më njihni, jam ujku Librazhd.